Pak minuta shi kanë mjaftuar që rrugët e Vlorës të ngjejnë kanaleve të Venecias dhe lëvizja automjeteve të bllokohet. Tregtarët kanë raportuar dëme të mëdha të mallit të tyre pasi uji është futur brenda dyqaneve dhe magazinave të tyre. Ndërkohë që shumë rrugë të qytetit janë paralizuar edhe nga trafiku për shkak të maratonës së vrapit që po mbahet ditën e sotme. Disa zona të qytetit, si Lagja, Skel, Rilindja dhe 28 Nëntori, kanë prezencë të lartë ujë në rrugë, duke bërë që qarkullimi i automjeteve të kryhet me shumë vështirësi. Ndërkohë që aksi rrugor nga Kisha Ortodokse dhe Lagja Rilindja është i bllokuar për shkak të prezencës së ujit që në shumë raste i kalon 30 cm.